Nga Teatri Operas dhe Baletit, ndërkohë që ne tani do të zhvendosim në pjesën e fundit e emisionit Zi për ditën e sotme, do të flasim për zhvillimet e fushatës elektorale. Jemi me zotin Lefter Koka, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, kandidat i parë në listën e LSI-s në qarkun e Durrësit. Mirëmëngjes, mirëseri zoti Koka. Mirëmëngjes. Zoti Koka, ka javë tashmë që ka nisur intensivisht fushata elektorale, sepse për fushatë jemi mësuar të flasim pothuajse 6 muaj para zgjedhjeve, 6 muaj pas zgjedhjeve flasim për procesin elektoral, por gjatë këtyre javëve intensive, cila ka qenë ajo që ju ka bërë më shumë përshtypje në takime me elektoratin? E vërtet, ndryshe nga fushatat e tjera elektorale, në këtë vit fushata ka filluar disi më herët, pra forcat politike kanë qenë në teren, pavarësisht se nuk ka filluar fushata zyrtarisht, ato kanë qenë në teren dhe sigurisht çdo kush ka bërë atë testimin e tij, sensibilizimin e qytetarëve, të simpatizantëve dhe ajo që kam spikatur ka qenë kryesisht ajo më kryesore për të parë nëse LSI-a vazhdon të jetë në njëtat kuota apo pritet me një entuziazëm më pozitiv në këto zgjedhje. Edhe si u ka rezultuar? Sigurisht jam shumë i kënaqur dhe besoj që dhe rezultati do të jetë shumë surprizë për Lëvizjen Socialiste për Integrim në qarkun e Durrësit. Në të njëjtën kohë paralelisht. Kur thoni surprizë, e keni fjalën për numër më të madh votash, mbështetje apo ndoshta edhe për mandate? Të përkthyer edhe në mandate të vota. Sigurisht numri i votave do të përkthehet edhe në mandate, ne kemi objektivat tona, unë mendoj dhe kjo ndoshta para kohë, por është shumë e sigurt, ne do të përfaqësohemi si Lëvizja Socialiste për Integrim, pra do të përfaqësohet me 2 deputet minimalisht në qarkun e Durrësit në parlamentin e arshëm. Por do thoja ajo që është kryesore dhe shoh që shumë qytetarë që ofshin të simpatizantë të Partisë Demokratike ndjejnë nevojën e domosdoshme për një ndryshim, pra nuk shohin më forcën e tyre politike, Partinë Demokratike, si një forcë alternative për të vazhduar riqeverisjen e vendit. Dhe kjo sigurisht na bën më optimist, sepse përkon dhe me dëshirën dhe me objektivat tona. Nga takimet që keni patur me elektoratin, zoti Koka, cilat janë shqetësimet, le të themi, më thelbësore të tyre, ato që njerëzit ngrejnë në mënyrë të vazhdueshme? Sigurisht, unë besoj që tashmë gjithë popullit shqiptar kupton dhe ajo që është më kryesore dhe më prekshme është gjendja ekonomike e çdo familje shqiptare, e çdo qytetari. Dhe ajo që është më e rëndë tashmë është retorika që shpesh bëhet nga kryeministri shqiptar, po dhe nga eksponentë tjerë të kësaj force politike, të cilat diku i flasin të uritërve për mirëqenie, diku i flasin të papunëve për arritje, kur realiteti është krejt ndryshëm. Unë mendoj që impakti tashmë është real, 8 vjetë qeverisje kanë një konsum relativisht shumë të madhë të kësaj force politike, kanë qenë disa politika ekonomike shumë mediokre, sistemi fiskal shumë rënues për biznesin, pra në tërsin e saj, dhe ajo që do të nënvizohet dhe konsideroj nga më kryesoret, është një rënim total i administratës shtetërore, ku në pjesën më të mirë saj drejtohet nga mecenarë, cilët për fat keq janë të paaftë për drejtuar institucionet ndryshme të vendit, pra për të shërbyer qytetarëve të tyre. Dhe ajo që duket qartë azi, pra ndryshimi do të jetë i domosdoshëm, pavarësisht showt mediatik që bën sot Partia Demokratike dhe kryeministri i saj, ku shpesh të imponuar asimtar, mjek dhe një pjesë e administratës publike imponon për të qenë pjesë e mitingjeve madhështore dhe kjo besoj do t'jap një impakt shumë negativ, sepse miliona, do thoja, miliarda të hedhura në këtë fushat për të mundur, për të bërë një manipuluar mendjet e shqiptarëve, mendjet e të varfër, është një gjë shumë e rëndë. Unë do thoja që Partia Demokratike duhet kuptonte dhe është shumë e rëndësishme, një forcë politike, po dhe një individ, po ajsa duhet kuptoj momentin për tyrë dhe për drejtuar vëndin, duhet kuptoj dhe momentin për të larguar. Unë mendoj që është momenti më oportun i Berishës për të larguar ndoshta Mender nga drejtimi i qeverisë. Edhe nga postë politike që mban, apo vetëm nga drejtimi i qeverisë? Unë besoj që Berisha mbaron mandatin e tij dhe si drejtuesi i Partisë Demokratike dhe si kryeministër në 23 qershor. Zoti Koka, çfarë fushate po bën Lëvizja Socialiste për Integrim? Cilat janë pikat kryesore të programit të saj dhe ku e mbështet ajo, të themi, të gjithë betejën e saj elektorale?
Shpesh unë kam dëgjuar në media televizive, por dhe në takimet konkrete që bëjmë, programe qeverisë e tjera më radhë. Unë nuk mendoj që programi qeverisë është shumë i rëndësishëm. Do të kuptohemi që në shumë detaje ne jemi të imponuar nga eksponentë të tjerë të bankës botërore e tjerë. Problemi që është më kryesor tek ne është pikërisht për ai centralizim dhe ai kalbzimi i sistemit. Ne kemi patur në 8 vjet ministra të cilët kanë drejtuar dhe po ashtu një sekretari i përgjithshëm, po ashtu një drejtori, një drejtorie të përgjithshme dhe gjithë sistemi në tërësinë e tij ka pasur një çedim shumë të madh. Pra, përkushtimi dhe vullneti për të realizuar me sukses një qëllim, një detyrë e cila të shkarkuar në shërbim të një institucioni apo të vendit tërësi, kërkon vullnet dhe dëshirë. Ajo që unë kuptoj sot tek Partia Demokratike ka munguar pikërisht ky vullnet. Tashmë aty është një klan interesë, një klan financiar, cilët kanë bërë të rënoj ekonomia shqiptare në këtë mënyrë ku sot është rënuar. Unë do t'ju përmendja ndoshta shumë koncensione, ku nuk është e nevojshme ndoshta në këto momente, por do t'ju garantoja që shumë koncensione janë dhënë në dëm të interesave të qytetarëve shqiptarë. Nëse një koncension dhe nuk është që ne si forcë politike nuk e kemi qëllim dhe parim për dhënë, për zhvilluar aktivitetin privat, dhe për të qenë në privat ai i cili mund të zhvilloj asetet ndryshme, pasurinë ndryshme natyrore që ofshin këto të vendit. Por sigurisht jemi kundra nëse ky koncesion i dhon shkon në dëm, rrit koston dhe nuk përmirëson shërbimin. Duke qenë në qarkun e Durrësit dhe një si aset i rëndësishëm i këtij qyteti është pikërisht sporti i Durrësit, unë do thoja që ka një keq menaxhim aramendës. Vetëm pak ditë më parë, 2 ditë më parë kryeministri inauguroi portin e Peshkimit. Sigurisht, porti i Peshkimit ka filluar, është një iniciativë ku unë kam iniciuar në vitet 2006, është një projekt pra i cili iniciuar në të vite, dhe si skuz, kryeministri shqiptar i mos realizimit të këti projekti tashmë deri në 2013, gjeti pikërisht kryetarin e bashkisë Durrësit. Unë nuk besoj që një kryeministër mund të pengohet nga një kryetar bashkie, një komune apo një qarku. Gjithsesi, bëri prapë gënjeshtet e radhës për imbursimin e aksizës. Me që jemi në këtë pikë, do t'ju thoja që peshkatarët shqiptar, sot që ne flasim dhe në gjithë vitet e më parme, shkojnë në drejtim të Italisë dhe Greqisë për të furnizuar me naftë, sepse nafta në Shqipëri është shumë e shtrejtë se sa. Çka do thoja, pra ata bëjnë para 240.000 lidetare për të furnizuar me naftë, pra një konsum parafërsisht 2-3.000 euro, shkon dëm, sepse në vendin tonë nuk mundën do të kenë një naftë pa aksizë, ashtu si shtrumbentohet, dhe si që shtrumbentohet së fundi nga kryeministin që do të rimbursohen. Por në të njëjtën situatë, gjendemi me një aset tjetër të rëndësishëm, transporti rrugor që ka qyteti, vendi, Shqipëria, por në veçanti qyteti i Durrësit. Sot autotransportuesit shqiptarë paguajnë taksë peshe në vendet e fqit e Europës, por kryesisht në Itali, por rreth 9.6 euro për tonë. Jemi ndoshta i vetëm vend në botë ku paguajnë këtë taksë, dhe shoferat shqiptarë janë detyruar të ndryshojnë targat, i vënë ato targa maqedonase, për të mundësuar të paguajnë diçka më pak. Pra thonë në pak fjalë, në çdo ditë nga porti i Durrësit, shkojnë në drejtim të Italisë për rreth 40.000 euro. Dhe është një shifër jo e vogël, ku nëse do ta paralizonim me të ardhurat që ka bashkia e Durrësit për gjatë gjithë vitit, është gati 50% më e madhe se të ardhurat që ka bashkia e qytetit Durrësit. Dhe kjo sigurisht nuk kërkon program qeverisës, kërkon impenjim të ministrit për të ndryshuar këtë ligj i cili, këtë marrëdhënie e cila është vendosur që në kohët para viteve 90 dhe vazhdon pra të jetë akoma e atij, sepse ministrat dhe kryeministri shqiptar kanë mendjen të shkojnë dhe të bëjnë retorik, jo të zgjidhin problematikat e një pasnjëshme. Një ditë gjë do të thoja, shumë koncesione dhëna në portin e Durrësit, siç është dhe mirëmbajtja e mjeteve përpunuese në këtë port. Shumë pak kohë më parë e pa dhënë në koncesion, kishte një kosto vjetore për rreth 400 milion lekë vjetra, sot e dhënë në koncesion dhe në atë periudhë punonin për rreth 120 punonjës, qytetarë dursakta. Sot e dhënë në koncesion, kushton 1.2 miliard lekë dhe janë vetëm 20 punonjës. Dhe unë nuk besoj që kjo është në dobi të, pra, u larguan nga puna për rreth 100 punonjës dhe u rrit kosto e shërbimit për rreth 3 herë më shumë. Dhe
përpasoj aktivitetet e tjera dhëna me koncesion. Unë do t'ju thoja nëse një minator në Bulqiz për të nxjerrë një tonë mineral merë 4.700 lekë vjetra, një tonë mineral për të ngarkuar në portin e Durrësit kushton 9.000 lekë vjetra. Dhe pikërisht kjo është ajo mosbërja e politikave ekonomike dhe fiskale, cilat kanë sjellë këtë dëm që ka sot ekonomia shqiptare. Të kuptohemi, nëse bëhet një rrugë e cila trumbetohet me të madhe si një investim shumë më i madh, për rreth 1.5 miliard euro rruga e kombit, dhe të gjendesh në një situatë kur edhe 2 milion ton shtetasit kosovar i importojnë nga Serbia dhe nga Malezi, kjo është një këmban ku duhet shqetësoj të gjithë qeverinë shqiptare, politikën shqiptare, sepse jemi dy kombe që flasim një dinë gjuhë, kemi një tradita, dhe nuk mundemi dot të ngjelet peng i ca individëve ku për interesa personale mundohen penalizojnë çdo gjë që është e mundur, botë realizojnë ato qëllimet e tyre të errëta. Durrësi është gjithashtu, zoti Koka, një qytet që jeton me turizmin. Çfarë është bërë në këtë drejtim, si kanë qenë investimet, vëmendja e qeverisë gjatë këtyre viteve? Klima, entuziazmi ekonomik bën dhe zhvillimin e turizmit. Nuk ka patur, besoj, në vitet e fundit interes, por dhe puna të kryera nga bashkia e qytetit në puna konkrete. Do t'ju thoja që në vitet e fundit grandet e akorduara nga qeveria kanë munguar në shumë bashki të vendit. Ishte pikërisht qeveria Berisha ku kërkoi, nëse kishim si qëllim dhe vete 7 vite më parë decentralizimin e pushtetit vendor, kryeministri shqiptar kërkoi ta centralizoj këtë pushtet, duke i dhënë grande bashkive të ndryshme në prioritetet që ndajnë shumë ministra mediokër në komuna apo në vende ku ka shumë pak banor, duke mos patur prioritete ku investimet e kryera mund të rikthehen në të ardhurat për qytetarët. Dhe përpasoj, qyteti i Durrësit vazhdon të mbartë ato asete, të mbartë orbitën e parë. Aktivitetet cilat ushtrojnë në zonën e Durrësit tashmë gjenden ekonomikisht shumë rëndë. Dhe unë uroj që të munden të t'ja dalin dhe në pak muaj, sepse një klim dhe një ajër i ri do t'i vi shumë shpejt në qeverinë e re. Zoti Koka, folëm për fushatën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por një tjetër fushatë është edhe ajo që bëhet në koalicion. Ju jeni në koalicion me Partinë Socialiste, ndërkohë që përballë ju zgaron koalicioni i djathtë i Përpunësim, Mirëqenie dhe Integrim. Si e keni parë veten përballë këtij koalicioni, kur tashmë dihet që do t'ju dëmtoj shumë edhe zoti Duka, i cili garon në këtë koalicion dhe konkretisht me Partinë Republikane? Të të kesh si slogan Mirëqenien Punësimin nga Partia Demokratike, do të thotë të kërkosh tallesh me qytetarët shqiptar, kur ai që gjeneron punësim është pikërisht biznesi privat, ku unë ju garantoj ka të paktën 200.000 njerëz më pak, cilët janë larguar nga aktivitetet ndryshme private. Dhe i vetmi punësim që ka mundur të bëj qeveria Berisha janë 93.000 punojës të administratën publike, ku ka kërkuar dhe një pjesë cilët nuk janë simpatizantë e forcës politike, ti imponoj pikërisht këtë filozofi të saj. Ne gjendemi si koalicion i majtë pra me Partinë Socialiste, jemi shumë konkret, gjithsesi formula në rastin fjalë të koalicionit na mundëson faktin që votat majtat mos numërohen dhe mos jenë dhuruar koalicionit djathtë, dhe besoj që shifrat do t'jenë të ndryshme, ku përmbysja do t'jetë një përmbysja me të vërtetë spektakolare në qytetin e Durrësit. Zoti Duka sigurisht kandidon me Partinë Republikane, është një sprov shumë e vështirë e ti, besoj që do t'jetë edhe një rëndese e kësaj qeverisje, po dhe Partisë Republikane, cilën do kërkojtë përfaqësoj Zoti Duka. Nuk besoj që dëmet të koalicionit të majtë do t'i vinë nga individ të veçantë, jo vetëm në Durrës, po besoj në gjithë qarkun. Me gjithë konsideratën që kam, do thoja edhe për zotin Malaj, edhe për shumë personazhe tjera, cilët fatkesisht nuk janë më pjesë e këtij ekipi. Unë besoj që ata shumë shpejt do të bëjnë objektiv, duke u larguar nga ato emocionet e motive të fjalës, të gjendur ose të mendojnë që janë gjendur të, do thoja, të tratuar, janë ndjerë të deluzo. Unë shumë shpejt besoj që ata do të bëhen pjesë e këtij ekipi të madh për të drejtuar vendin të paktën në 16 vjet të ardhshme. Po në 16 vite? Po unë besoj që 23 qershori nuk është zgjedhje për
Vetëm për 4 vjet. Po në lidhje me ata deputet zoti Kokat që kanë qenë deri dje përfaqësues të smajtës të Partisë Socialiste dhe që tashmë kandidojnë janë në listat e Partisë Demokratike, flas për zotin Islami, Kadeli dhe Doçani. Unë besoj që një nga gabimet e kryeministrit shqiptar ka qenë pikërisht dhe bërja pjesë e eksponentëve të majtë në këtë formacion politik. Unë sigurisht pamërsisht të që jemi në një forës opozitare e Partia Demokratike me koalicionin e majtë, gjithsesi është një aset i këtij kombi, ka dhe ajo simpatizantët e saj dhe është një thyrje shumë e madhe për elektoratin, do të thoja, ku eksponentët e majtë themelues Partisë Socialiste të jenë sot në formacionin e djathtë dhe shumë element që ku me të vërtetë do të gëzoja respekt, si Mark Marku, Selami Xhepa e tjerë, sot gjenden jashtë kësaj liste, vetëm për faktin se kërkuan të jenë konstruktiv, nuk pëlqyen shumë politika ekonomike të kryera nga forcat politike, por kuptoi dhe ankthin e Berishës, kërkon, mendon që bërja pjesë e këtyre elementëve eksponentëve të majtë në këtë formacion politik, do t'i mundësoj atij qëndrimin në politikë. Mendoj që është një mision shumë i pamundur, pavarësisht zgjidhjeve të tij. Tashmë Berisha ka prer biletën vetëm ardhje dhe nuk do të ndryshoj asgjë. Mund të krijojë kjo një lloj diversioni ose një lloj çakordimi të elektoratit të majtë? Nuk besoj, njerëzit janë shumë të kthjellët, mundën të kuptojnë emocionet e çastit të individëve të veçantë, mund të kuptojnë dhe dinakritë e Berishës. Qytetarët tashmë u bën më shumë se 20 vjet pranë një sistem demokratik dhe besoj që do munden të japin përgjigjen e duhur Berishës, po qoftë dhe personave të cilët kërkuan të bëjnë pjesë në këtë formacion politik. Zoti Koka, gara e Durrësit ka edhe një specifik tjetër. Fryma e Re Demokratike është një forcë politike që garon e vetme në këtë zgjedhje, është për herë të parë pjesë e kësaj gare elektorale dhe Tirana e Durrësit paktën shikohen nga shumë njohës të mirë të proceseve zgjedhore në Shqipëri dhe ekspertë ndryshëm si dy qarshe favorite të kësaj forcë politike ku ajo gëzon një mbështetje të madhe. Në Durrës garon zoti Gazmend Oketa në listën e FRD-s, një emër që për Durrësakët është një ish ministër dhe një emër që në fakt është mbështetur. A do t'ju dëmtoj kjo? Ne përkundra zina favorizon, unë mendoj që krijimi një fraksioni dhe uroj të jetë i qëndrueshëm dhe i qëndrueshëm brenda formacionit djath, do t'i bënte mirë klimës politike shqiptare. Kemi patur raste të shohim edhe forca tjera politike të lindura dhe të shuara në një kohë shumë të shkurtër. Brenda djathtës, sepse kjo është dhe një aftësi e Berishës, siç që edhe aftësi marrja e disa eksponentëve të forcave tjera politike, si Partisë Republikane, PDJU-s. Unë ju garantoj që tashmë ato parti janë të asfiksuara, futja në sjetullin e Berishës, do të thotë eliminimi total i forcave tjera politike. Respektoj zgjedhjen që bëri FRD-ja për të qenë e vetme dhe për të identifikuar në tregun e politikës shqiptare si një forcë e djathtë politike me një program të saj. Uroj që të ketë deputet në parlamentin shqiptar. Besoj që do t'i shërbej shumë klimës politike shqiptare. Ato që ka të dyja forcat politike pra kërkuan me këmbgulje në 2009 për të larguar forcat e vogla politike nga skena, uroj që FRD-ja me shumë mundime, sepse është me të vërtetë një mision shumë i vështirë, të mund ta realizoj dhe të jetë pjesë e parlamentit shqiptar. Mund të jetë pak a shumë një LSI-e së djathtës, nëse të ta quajmë kështu. Edhe LSI-n tentuan në një farë mënyrë dy forcat e mëdha që ta ngushtonin në maksimum në elektorat. Sigurisht, unë uroj ta realizoj. Ju aqësova që është një mision shumë i vështirë, tashmë në Shqipëri fatkesisht në mënyrë tradicionale janë të vendosur në dy formacione, me shumë mund zoti Meta arriti të konsolidojë një parti dhe kjo unë besoj ka shërbyer shumë klimës politikës shqiptare dhe shërbej akoma më shumë në të ardhmen. Uroj që edhe FRD-ja të bëhet një forcë atje e cila të jetë pjesë e kësaj qeverisje. Kësaj panorame. Zoti Koka, shumë faleminderit që ishit sot në studio me ne. Faleminderit ju. Mirë, faleminderit ju të dashur që na keni ndjekur, bashkë jemi nesër. Kalofshi mirë. Mirupafshim.